Falenderonit të gjithve në emër të familjes Hamzaj, ju falenderojmë e paqit faqin e bardhë që keni ardhë sot me nderua dhe me përcjell këtë nënë tonën e cila ka përjetu kogja shumë dhimbje dhe vujtje para 26 viteve. Të dashurit e mi, kërkoj mirë kuptim për i gjithë juve një 3 minuta me i falë për hatër të Zotit, pastaj për hatër të lirisë sot që e kemi. Se sot në këtë ditë bukur, në këtë fshat me një histori, sikur shumë fshatrat Kosovës tonë, duhet për gjeneratat e reja, për ata që e kanë haru vujtjen e këtij populli, për ata që e kanë haru zullumin e shkallës. Duhet kujtojmë se familja Hamzaj është prej familjeve të para Lubeniq që është godit nga qetnikët, nga makineria e pamëshirshme serbo-qetnike. 10 martir, 1 dëshmor dhe e kemi Luanin këtu. S'po e shoh ku e kom Luanin, e kemi Luanin i cili dhe kë ka qenë i vramë dhe i goditum sa i përket armikut, po Zoti i Madh ka shpëtu. Nana jonë, Nana Ruk, ja kanë vrarë burin e saj, ja kanë vrarë djalin e saj, kanë dashur me vrarë dhe djalin tjetër, Luanin, por Allahu e ka sjell jetë, Allahu na ka fal jetën, Allahu na merr jetën kur ai din. E dini, s'ka pak muj kur e kemi përcjell edhe Maxhunin, edhe Maxhuni ka qenë i vrarë, po e ka shpëtuar Zoti. Prandaj, jo Lubeniqi, jo Komuna e Pejës, jo Dugagjini, jo Kosova, por mbar Shqiptaria duhet me ditë se për këtë ditë sot këtu, që po rrezon dielli, e na jemi të mirë, keni ardhur në Llurim, pa shqetësim, pa frikë, ktheni shtëpiat e juaja, pa frikë. Kemi pagu një fakturë të madhe. Kosta jo është e madhe, prandaj dhash Zoti me ditë, me rujt lirin, me rujt shtetin, me kontribu për vendin, gjeneratat edhe brezat e ri, me eduku, me dit, me qmu e me nderu shtetin, lirin, dëshmort, martir, veteranët edhe gjithë që kanë jap kontributin pa përjashtim, gjithë që kanë jap. E lusim të madhin Allah dhul Gjelal, ashtu si kur kësaj nanës tonë, shumë herë, për shumë vite, ju ka dojgjë zemra e saj, Allahu e pushoft e ratoft zemrën e saj në gjennetet më të mëdha. Thuni amin Allah. Allahu e bëft banorët gjennetit e ja shpërbleft mundin e saj e gjithë juve.